الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. درس تكلم التوحيد كم يسارو وكم يشفيقو سي أوتوري محمد بن عبد الوهاب الله مشرفت يكاد رقو سي شكا أش توحيد هذا شكا أش رعاليتيت التوحيد هذا شكا دو ثوت توحيد كم يثان شكا توحيد دو ثوت ما أدرو الله سبحانه وتعالى edhe mos më shoshu Allah subhanahu teala asgjë, as kënd dhe asgjë në këtë adhurim. Kjo është tauhidi. Edhe autori ka sjell ajete, hadithe, fjalë selefit, shkollët pejgamberit sa son, por më vërtetu këto. Donë që tauhid do thot me adhuru Allah subhanahu teala vetëm. Edhe mos më bësh shok apo rtan këtë adhurim. Pas kësaj autori fillon e sjell temën që thot babu fadlu tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Tema e cila flet rreth vlerës tauhidit dhe cilat gjunahe i shlynaj, cilat mëkate i shlynaj. Kjo është një prej kuptimeve që dietarët ja ka dhënë kësaj fjalie. Don kur e ka vendosur autori këtë temë, thonë se qëllimi ka qenë vlera e tauhidit dhe cilat gjunahe i shlynaj. Kurse disa dietarë thonë jo, qëllimi është vlera e tauhidit dhe shlyerja e gjunaheve që ai e bën, do thotë, dhe që tauhidi ose më sqaru që tauhidi i shlyen gjitha gjunat. Sesa thonë, nëse njeriu arrin me realizu tauhidin, atë ky tauhid ja shlyen gjitha gjunat e tjera. Edhe kjo është, do thotë, më afër vërtetës. Kjo është më afër vërtetës, thonë, që qëllimi është që ai i cili sa më shumë shton për tauhidin, sa më shumë e realizon tauhidin, atë aq më shumë i shlyen gjunat e tina. Aq më shumë do thot Allah subhanahu teala ja shlyen gjunat, çysh që na kanë mësuaru, do thot edhe në tema në vim. Pastaj autori do thot nën këtë temë ka sjellni ajet, i cili është sura An'am, ku Allah subhanahu teala thot alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Ata cilët kanë besu edhe imanin e tyre, besimin e tyre nuk e kanë përzi. Nuk e kanë përzi me dhulm, me padrejtësi, ata do të arrin sigurinë plot dhe do të jenë të uzuar. Edhe do të jenë të uzuar. Po për këtë temë, si argument për ajeteve të Allah subhanahu teala, autori ka sjell këtë ajet. Edhe prej kësaj e kuptojnë që autori do thotë ka pas kuptuar shumë të thellë të fest Allah subhanahu teala. Pra s'pare ka sqaru se çka është tauhidi, çka është realiteti tauhidit, pastaj ka sjell temën e cila flet rreth vlerës tauhidit. Por më nxit edhe më inkurajon njerëz që më pasu këtë tauhid dhe më praktikoj këtë tauhid Allah subhanahu teala. Kjo tregon se çfarë do thot, çfarë urtësie të madhe ka pas ky autori shehu, do thot ky dietar Allahu e mëshiroft. Për arsye se nëse e ke sqaruar së pari, do thot vlerën e tauhidit, pastaj më thon se ky është tauhidi, atër kjo nuk je kesh arrit qëllimit, për arsye se do në shumë gjëra kanë të mira, mirë po kur kuptohet realitet e tyne, atër njeri u largot për tyne. Përndaj për kësaj, edhe ata thirësa në islam, cilët shkruin për islamin, shkruin libra, shkresa, kështu me radhë folin, ligjerata, do të me marrë përsem për kësaj. Edhe vendit që s'pari do të më sharu se qka është islami, qka është realitet islamit, pastaj më nxit njerëz për me pasu këtë islam. Shumë prej thirësave, do thonë mjaftohen vetëm i përmend të mirat e islamit. Po që islami nxit këtë, nxit ato, kështu me radhë. Edhe kjo është hak, padyshim, kjo është e vërtetë. Mirë po, nuk e sqarojnë se cila është realiteti i islamit, cila është e vërteta, cila është islami i vërtet. Pra si se shumë prej grupacioneve dhe xhamateve të humbura, do të thonë, edhe më herët, edhe në kohën tonë, këtë kohë që po jetojmë ne, e interpretojnë islamin sipas devijimit tyne, sipas asoj që e kuptojnë ata. Pastaj këto të mirat islamit janë veshën aty me dhëbet edhe drejtimet që e kanë ata. Do thonë ky është islami, cili nxit këto të mira. E kjo nuk bën kështu më. Pra s'pari duhet njerëz me jashtëru se çka është tauhidi, çka është islami i vërtet, cili është realiteti i tina, pastaj më nxit njerëz që thotë ky islam nxit këto edhe këto punë të mira, këto punë të mira, pastaj prandaj pason në kët islam.
Mirë po ata jo, thoi, ne mjaftohemi për manë të mirat e islamit, për arsye se ti nëse fillon mjaftarunja dhe qka është islami vërtet, qka është të uhidi, atër i largon njerës, edhe po bëm përqame mes njerës. E kjo është lartë vërtetën cilën, të thot ka thirë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij. Pasaj autori thamë që si argument për këtë temë sjell ajetin e Allah subhanahu teala, që është sura An'am ajeti 82, i cili thot alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Ata cilët kanë besu, edhe këtë besim tyre nuk e kanë përzi me padrejsi, ata do të jenë, do të arrinë sigurinë e plot, edhe do të jenë të uzuar. Këtë ajet Allah subhanahu teala sjell pas debatit apo polemikës që ka qenë mes Ibrahimit alayhiselam dhe popullit tina. Do populli tyne njihen me emrin As-Sabi'a ose Sabiun. Këta janë kanë qenë popull i cili kanë adhuru idhujt, i kanë adhuru yjet edhe planetet. I kanë adhuru yjet edhe planetet. Edhe këta ende ekzistojnë. Ton kanë jetuar në Irak edhe ende ekzistojnë një pasardhës, një grup i tyne që vazhdojnë me këtë adhurim. Do t'i adhurojnë yjet edhe planetet. Allah subhanahu wa taala ka dërguar Ibrahimin alayhis salam që këtë mi thirr këtë popull në tauhid. Edhe më refuzu këtë shirk që kanë bërë ata. Asnjë musliman nuk ka qenë kohën e Ibrahimit alayhis salam përveç tina. Don vetëm ai ka qenë vetmi i cili ka thirr njerëz në tauhid. Edhe do thotë ja ka kundërpërgjigje dhe ka refuzuar këtë idhujtarinë që kanë qenë popullit tina. E këtë Allah subhanahu teala përmend në Kur'an në disa vende, do në ngjarjen e Ibrahimit alayhissalam ose polemikën e tina, debatën e tina me popullin e tina. Pra Allah subhanahu teala s'pare përmend që Ibrahim alayhissalam ka filluar ibadet babës tina. Ku thotë wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha. Thotë për kujto kur Ibrahimi i tha babës tina, a mos qysh po i merr ti, do thot idhujt si zota vend Allah subhanahu teala, si të adhuruar vend Allah subhanahu teala. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Thot unë po të shoh ty dhe popullin ton që jeni në devijim humbje shumë të madhe. Pra kështu do njeriu së pari, pasi që Allah subhanahu teala ta udhëzojnë tauhid, do ta shpëtoj prej shirkut, me fillu me bada vet pe më të afërm vetina. Do prej prindërve tina, vëllezërve tina, motrave tina, kushereve, tafërmëve ti, fëqinëve ti e kështu më radhë. Do të shku duke e zgjeru rrethën e tina. Pasaj, Allah subhanahu wa ta'ala thotë, walaqad atejna Ibrahime rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Thotë edhe ne ja kemi dhonë Ibrahimit udhëzimin. Thotë e kemi udhëzu para se me fillu debatin me popullin e tina. Wa kunna bihi alimin, edhe kemi qenë, do thotë, dishëm për të, për Ibrahimin, Allah që aja meriton këtë uzim prej Allahot, subhanahu teala. Idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu lati antum laha aqifun. Ta kur i tha Ibrahimi, babai tina dhe populli tina, çfarë janë këto statuja që ju po qëndroni afër tyre, pra me adhurim ndaj tyre. Pra këto i tregon Allah subhanahu teala që Ibrahimi do të zgjeroj atë rrethën e davetit, edhe ka filluar mi bë davet edhe popullit tina. Pasaj Allah subhanahu teala thot wa kadhalika nuri Ibrahim malakut as-samawati wal ard. Kështu thot ne ja mësuam Ibrahimit mi pa ato sundimet e Allah subhanahu teala që janë tokë dhe në qiell. Don Allah subhanahu teala këtu po tregon se i ka dhënë dije të mëdha Ibrahimit alayhis salam. Me qëllim që ai do thot të jetë i gatshëm me mbart këtë do shpalljen edhe mesazhin prej Allah subhanahu teala dhe mi thirr njerëz te Allah subhanahu teala. Gjithashtu të jetë i gatshëm me debatuar me popullin e tij. Wali yakuna min al-muqinin, thot edhe që të jetë prej atyre që janë të bindur. Thot që në zemrën e tina mos ket kurfar dyshimi, mos ket kurfar me dyshje, kurfar luhatje, po të jetë i bindur në argumentet e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj e tregon debatin që Ibrahimi e ka filluar me popullin e tina. Thot falamma janna alayhi al-laylu, thot edhe kur vërsua nata, ra'a kawkaba. Thot Ibrahimi e pa një yll. Kale hadha rabbi, edhe tha kjo është zotim. Këto Ibrahimi e ka ba, do thonë, formë debati me popullin e tina. E jo që është thonë disa për filozofëve, apo aty në
pasuzve të ilmul kelamit, do në bidagjive të musliman, filozofi musliman, që thonë Ibrahimi këto e ka bo për me arrit dërit e vërteta. Me shirtu argumentet, faktet, Allah subhanahu wa ta'ala që janë qejë dhe në tokë dhe me arrit dërit e vërteta që vetëm Allah arzot. Jo, kjo është gabim. Nuk e ka vepru këta Ibrahim njësëm, për arsysa i ka qeni uzu më herët, shirë thamë ajetin më lartë. Ma që Allah subhanahu wa ta'ala ka uzu Ibrahim, ja ka dhonë uzimin më herët, para se me fillu debatin me poplën e tina. E kjo është, do në thotë edhe bazat e të ehlul kelami, do në këta që besojnë filozofi për i muslimanve, ose islamin mundon me interpretu për mes filozofis. Thojnë njëri u spari, do në esenës athojnë të njëri është dyshimi. Pasaj duke shikun argumente në faktet Allah subhanahu wa ta'ala që janë në jetet Allah që janë qenë në tokë, arrin deri te bindja që Allah është krijues. A është, do të thonë, Islami është e kundërta, që esenca e njeriu është imani, besimi. Pastaj mbas të ideologjive, dyshimeve që i futen zemrën e tina, prishet natyrshmëria e tina dhe devion. Kështu Allah subhanahu wa ta'ala po tregon që Ibrahimin e son kur e ka pa yllin, thot ka thonë kjo është Zoti im. Pra, si debat me poplën e tina. Falemma e fala, mirë po thot, pasi që u fsheha yli, do të përëndoj, kale la u hibbul afilin. Ka thonë Ibrahim Nesom, unë nuk i dua, nuk i pranoj ata cilët, do thot, fshehen edhe përëndojnë. Ibrahim Nesom, ka dosh me ju tregu poplit vet, që sikur të kishen kë yllë të zot, atër nuk i fsheh, mirë po kishendru vazhdimisht në qjellë. Dhe kjo tregon se do thot ai nuk i takon rububia këtij ylli, domthonë nuk i takon që ai me kon Zot i cili adhurohet. Ai ka thon la uhibbul afilin, nuk i dua ata që perëndojnë apo që fshehen. Falamara al-qamara bazigan qala hadha rabbi. Thot mirë, po pastaj apo thot pas ylli doli hana. A thot doli, do thot hana, do thot edhe ndriçoi edhe është ndritshme. Po kështu Ibrahimi ka filluar do thot gradualisht me debatu me poplën vetë, mi tregu që ato që për i adhuron jo nuk e meritojnë më adhuru, se meritojnë me konë të adhuruar, Zotën vend të Allah subhanahu. Që ka thonë, kër e ka po hanën, ka thonë, kjo është Zotim. Mirë po, felema e fele, gjithashtu, kër edhe hana përëndoj, do thotë edhe hana u fsheh, pas horizontit, kale, le illem jehdini rabbi, le akunen në minel komi dhalin. Thëtë nëse Allah nuk, Zotim nuk me uzon mua, atër unë do t'jem prej popullit të humbur apo të devijuar. Pra Ibrahimi son ka dashur më tregu që edhe kjo han, cilën ju po adhuroni, do të menaxhohet apo drejtohet nga dikush tjetër, po pe Allah subhanahu wa taala. Nuk i takon kësaj hane, cilën ju po adhuroni, që ajo me drejtu apo me menaxhu kozmosin këtë gjithësinë cilën do të ka kriju Allah subhanahu wa taala. Pastaj thot falamma ra ash-shamsa bazighatan. Pas kësaj thot pasi që po djelin i cili do thot ishte edhe më i shëndrishëm se sahana, kështu do thot Ibrahimi u zhvendos pastaj do nga dalisht tek planeti më i madh cilin e shohin njerëz prej me sy të lirë prej tokës. Do të dashim të tregu që nëse këtij planeti nuk i takon, do thot më kanë i adhuruar vend Allah subhanahu taala, atë çdo kush që është më i vogël se ky ose më ndriçim më të pak se ky nuk i takon më kanë zot vend Allah subhanahu taala. Prandaj tha kur e ka po felemma e felet, kur e ka po që do thot edhe djeli po përëndon, edhe djeli do thot po fshehet pas kodrës ose pas horizontit, thot inni beri umi ma të shikun. Ju ka thonë po bledet, unë jam larkë, jam i distansun për asaj pishirku që ja bane Allahot, subhanahu wa taala. Jam i do thot, unë e bojkotoj apo distansun në largonash prej ati shirku, ose shoqërimi që jo Allah subhanahu taala e bën në adhurim përmes këtyre yjeve apo planeteve. Aleyhissalam. Edhe vazhdon thot inni wajahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda. Thot unë mirë po thot unë e drejtoj fytyrën time vetëm tek ai i cili ka krijuar qiellin edhe tokën. E ky është Allah subhanahu taala. Ky është ai i cili do thot i ka krijuar qiellin edhe tokën. Fjala fatara, do në fatara samawati wal ard, qëllimi është i ka kriju pa një shembull të mëhershëm. Do të i ka shpik qiellin dhe tokën. Nuk ka marr Allah subhanahu taala s'ka pas shembull dikon më herët çysh me kriju qiellin dhe tokën. Mirpo ka qenë gjitha krijim shpikje prej Allahut subhanahu wa taala. Pra këtu ka dashur me tregu që vetëm ai, pra vetëm Allah subhanahu taala është që meriton adhurimin, ibadetin, kurse gjitha tjert, gjithë tjerë të vështina që janë yjet apo planetet, këto janë krijesa, do nuk e meritojnë
nuk e meritojnë adhurimin. Këto janë krijesa të cilat Allah subhanahu teala i drejton. Dhe nuk janë ato të cilat do thotë drejton ose menaxhojnë veten e tyre apo të tjerët për gjëjet e syne. Mirë, po Allah subhanahu teala është ai i cili i drejton ato. A thot hanifan, thot po i drejton Allah subhanahu teala hanifan, duke qenë hanif. Çka është hanif? Do thot ai i cili kthehet e i drejtohet vetëm Allahut subhanahu wa taala. Edhe largohet prej çdo kujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kjo është me qenë hanif. E jo që kanë kuptu, disa që ka thonë Ibrahimi u konë hanefi. Se këto pëllët, Ibrahimi unë jam hanif, jam hanefi. Unë hanif është ta i cili është besim drejt. Ta që i ka drejtu vetëm Allah, subhanahu wa ta'ala, dhe është largu me zemrën e tina, për i shdo kuj tjetër, do të madhurimin tina për i shdo kuj tjetër, vesh Allah, subhanahu wa ta'ala. Wa ma ana min il mushrikin, thot edhe nuk jam prej mushrikve, si jam pi paganve, pi udhëjtarve. Thot pasi që u distancu prej adhurimit, ose që mi bo shirkë Allah subhanahu wa ta'ala në udhim, u distancun komplet edhe pi paganve. Do thot, kjo është tregon se muslimani do të mu distancu prej qafira, prej mosbesimtarve. Po do të mu largu prej tyne. Dhe kjo është argument, do thot që prej argumenteve që tregojnë se muslimani do të me pas bëraë. Do të largim distancin prej atyre që i bojnë shirkë Allah subhanahu wa ta'ala në udhim. Wa hajjahu qaumuhu. Pasaj vazhdan Allah subhanahu wa ta'ala thot edhe populli vet kur e pa këtë debat të Ibrahimit alayhis salam, këto argumente, këto fakte fillun pastaj do thonë me polemizum ato. Fillun me polemizum me Ibrahimin alayhis salam. Do thotë fillun me kërku prej tina që me lën këtë thirrje, me lën këtë davet. Edhe me pasu rrugën në cilën janë njerëz, populli i tina. Ose që shtojnë tash me ecë me kohën, këtë njerëz janë në këtë devijim që dalalet atë edhe ti shko pas tyre. Shtoj ka thonë edhe Ibrahim dhe kështë, qysh veç të i vetëmi për kundërshton këjt një popull, për kundërshton edhe babën tënë. Edhe fillun do thot me friksu, me do thot edhe vetë baba i ti do thot u qu edhe filloj u ngrit kundërtina edhe filloj me sulmu. Qysh të regon Allah subhanahu teala në surën tjetër, thot, kale e ragi, po në ente an ali hetia Ibrahim, thot ati pja u këthen shpinën zotave të mi o Ibrahim, atyne që përja adhurajone, thot baba i ti, la in lem të entehi le ergjumen në kebo e gjurë një melia. Nëse nuk ndalo është e, thot unë komë të godit me gurë. Thot mirë po edhe largo për me, thot gjithë njerës të jakësuin shpinën Ibrahimit alisram. Thot në betë vetë i vetëm, edhe fillon dhe thot me kërsnu me zota që i adhurojnë ata vend të Allah subhanahu wa ta'ala. Qa ka thonë Ibrahimi? E të kalja të haqjunë në një fillahi wa hu edan. Thot si ka mësi që ju më polemizu rrëth Allah subhanahu wa ta'ala, që Allah që jam rritan vetëm aj adhurimin, kur Allah është aj cili me uzoj mua, ma të regoj rrugën e drejt. Wa la e khafu ma të shriku në bihi. Thot edhe nuk i friksojnë atyne që ju po i bëni shrikë Allah subhanahu wa ta'ala, do të që pja shëshrën e Allah të në adhurim. Friksojnë apetyne, do të që kështoj rëndësi shumë të madhe atyne. Edhe friksimi që ju po ma bëni për mes tynë, nuk i friksojnë atyne. وكيف اخاف ما اشركتم ولا تخافون انكم اشركتم بالله ما لم ينزل به سلطانا وعليكم سلطانا فسيكومسي تشيو اونو مفريكسو بي اتينا كور يو يني اتا اتسيلي دو ثوت بي بوني شرك الله سبحانه وتعالى ناظريم فما بريمار كيشين يو مفريكسو بي الله سبحانه وتعالى يو اون يو اون مفريكسو بي بي ايدوي ما او بي ايو ودا تيرا شي ادوروني فانت الله سبحانه وتعالى فصاي ثوت ابراهيم فاي الفريقين حق بالامن in kuntum ta'lamun. Atër cili për neve dyve grupeve janë e meritojnë ma shumë sigurin, të që mus më friksu, a on apo jo? A on që për adhuroj Allah subhanahu teala vetëm dhe s'për i bëj shok në adhurim, apo jo cilët do thot për shëshrën e Allah subhanahu teala në adhurim dhe do thot Allah për ju kërsnën që nëse jo i bëni shirk Allah subhanahu teala atër do t'ju godas kështu apo kjo apo aj dëshkim prej Allah subhanahu teala. Atër Allah subhanahu teala e pruni do thot atë vendimin edhe gjykimin se cili për këtyne dy grupe është ma i sigur, të kjo është ajeti që autorit dhote ka sjellë si argument për këtë tem, thot e ledhine amenu o lem jelbisu iman e hum bi dhulmin, u la i ke lehum ul amnu e hum uftedun. Ata cilët kanë besu edhe nuk e kanë përzi imanin e tyne, besimin e tyne me padrejtësi, ata do të kenë sigurin e plot dhe ata do t'jenë të uzuar. Të kjo është gjykim vendim prej Allahot subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo është e përgjithshme jo vetëm për popullin e Ibrahimit alayhis salam, por për çdo kënd deri në ditën e gjykimit. Do çdo kush do të njësu Allah subhanahu teala dhe me adhuru sinqerisht vetëm atë, jo me bashirk Allah subhanahu teala.
Pastaj ka thonë ata cilët besuan edhe nuk e përzin, do thot, nuk e dopsuan atë imanin e tyne me dhulme, padrejtësi. Qka është qëllimi i dhulmit këto padrejtësis? Këto djetartë, do thot, kanë i hëndonë dy mendime. Disa thonë që qëllimi me dhulmë këto është shirku, që është ka në hadithën e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, që kur ka zbrit këja jetë, shumë prej sahabeve ju ka ardhë vështirë. Ka thonë, fe eju na lem jadlim nefsehu, ja Rasulullah, cili prej neve nuk i bën padrejtësi vetës tina. Tonë ata e kanë kuptu që padrejtësia në këtë, do thotë që ndalon ty për me arritë sigurinë, mos me qeni uzuar, është e përgjithshme. Do thotë e përfshin edhe shirkun edhe gjunahet. Kjo është një prej mendimeve dietarëve, do thotë që pasaj pejgamberi sa sa më ka thonë, lejse ledhi të anu, nuk është kjo atë për që e kini për qëllim. Inna ma hua shirk. Mirë po qëllimin këtë ajet me padrejtësi është shirku në Allah subhanahu wa taala. Do thotë këta dietarë duke u bazu në këtë hadith pejgamberi sa sa, sepse pejgamberi sa më vonë vazhdon thotë, elam tasmi'u ila qawli al-'abd as-salih, thotë nuk e keni dëgjuar çka ka thonë robi i mirë i Allah subhanahu wa taala. Pra qëllimi është për Lukmanin, inna shirka la dhulmun 'azim, ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la dhulmun 'azim. O biri im, do të kur e ka këshillu djalin ti, ka thonë, mos i bësh shirk Allah subhanahu wa taala, sepse shirku është zullum, padrejtësi e madhe. Thotë këta dietar thonë se qëllimi me dhulm këto është, do thotë ka ardhur dhulm ka ardhur në mënyrë të përgjithshme. Do në gjuhën arabe kur vjen një fjalë e pashqume, edhe vjen në mohorën, do të ata cilët nuk i kanë bërë padrejtësi, nuk e kanë përzi, do në ardhur mohorë, nuk e kanë përzi imanin e tyre me dhulm, me padrejtësi. Atër kjo të regon përgjithsim. Mirë po përgjithsimin do thot tjetarët e usulit është tri loje. Do të është përgjithsim që mbind përgjithsin e tina, përgjithsimin e tina, është përgjithsim cili pasaj veqohet me diçka, edhe është përgjithsim me cilin është për qëllim diçka e veçant. E qëllimi këto është kjo e treta. Do në këtu ka orë mënyrë përgjithshme, mirë po për qëllim është diçka e veçant. Ajo është shirku ndaj Allahut subhanahu teala. Prandaj këta dietarë thonë që ata cilët nuk i kanë bërë shirk Allah subhanahu teala, asrik të madh, asrik të vogël, asrik të fshat, hin këta ajet Allah subhanahu teala. Ata cilët nuk i bëjnë shirk Allah, nuk e përzin, do thotë imanin e tyre me shirk, me gjitha llojet e shirkut, atëra ata do ta kenë sigurinë plot, do ta kenë, do thotë muzimin e plot. Aq më pak sa mangsojnë ose sa shtojnë pi këtij imani, pi këtij tauhidi, sa më pak që e paksojnë ato ose e mangësojnë ato, aq më të pasigur do të jenë. Aq më frikë do të kenë, do thotë se çka do të ngjat me ta në darmën, edhe në këtë dynjë edhe në ahiret. Po çka do të bëhet me ta? Prandaj dietar thonë, nëse ai ka fillu, do thotë i bën shirk Allah subhanahu teala, edhe i bën gjuno Allah subhanahu teala, ky grup i dietarëve ataraj do të jetë përparësi dëshira do të epshë do të para kënaqësisë të Allah subhanahu teala, edhe kjo është shirk i vogël. Kështu që hem kët ajet Allah subhanahu teala. Mirë po disa djetarë thonë që këto dhulmi është i përgjithshëm, është do thotë padrejtësi e përgjithshme. Nuk është vetëm të shirku, po hynë edhe gjunahe tjera. Tanë gjunahe të mlaje, kështë më rrasë. Sepse thonë padrejtësia është tri loje, që është ka orën tekstet e Kurani sunetit. E para është padrejtësia më e madhe, e që është padrejtësia e shirkut. Do të mi bo shirkë Allah subhanahu teala. Që është e këtha dhe, pejgamberi sa sa, duke argumentu me ajetin Allah subhanahu teala, inë në shirkë e ledhulli më në adhim. Vërtet, shirku është padrejtësi e madhe. Pse është qujtë do të shirku padrejtësi e madhe? Pse se padrejtësia në senjë shka do thot, me vendos një gjë, jo në vendin e sajna. Do të mos me vendos në vendin që e meriton ato. E shirku qka është, do thot me vendos i badet në adhurimin ton, jo në vendin e tina. Me vendos i badet në adhurimin ton, jo në vendin e tina. Jo aty ku e meriton, pra jo vetëm me bo për hirtë Allah subhanahu teala, mirë po mja drejtu edhe dikujt tjetër, për e që Allah subhanahu teala. Pra ndaj, nga kjo aspekt, ton shirku është padrejtësi. Parasysh se ti ke bë padrejtësi Allah subhanahu wa taala. Ata adhurim nuk ja ke kushtuar Allah subhanahu wa taala, mirë po, ja ke kushtuar dikujt përveç Allah subhanahu wa taala, po krahas Allah së bashku me Allah subhanahu wa taala. Bile kjo do thot është padrejtësia më e madhe. Kur njeriu do thot e barazon krijesën me krijuesin në adhurimin e tina. Kur njeriu e barazon ato që është i dobët, do të krijesën me ato i cili është i fort, do të cili do thot ka mundësi me bëj gjithçka. A ka padrejtësi më të madhe se pasojna? Nuk ka. Për këtë arsye shirku është padrejtësi.
Lloji i dytë i padrejësisë është padrejësia e njeriu që ja bën vetes tina. E këto janë gjinohat, mëkatet. Po pse njeriu, pse është quaj gjinohat, mëkatet? Pse quhen padrejësi? Ashtu që tha më herët, padrejësia është me vendos një gjë jo në vendin e saj, edhe ti do të hodh shpirtin ton, vendin tonë, nuk pa respekton. Ashtu që ka respektuar Allah subhanahu teala. Sepse i bindesh Allah subhanahu teala me adhurime, mirë po po bën gjinohë, do thotë po vendos veten tonë, edhe po ekspozon para ndeshkimit të Allahut. Subhanahu wa taala, do thot për shfaq edhe për ekspozon para ndeshkimit të Allah subhanahu wa taala. E obligimi jote është me shpëtu veten tënde për ndeshkimit të Allah subhanahu wa taala, për ndënimin të Allah subhanahu wa taala. Edhe çush ka thënë Allah subhanahu wa taala, kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Thuaj, të humbur vërtet ata që meritojnë më shumë, do thot njerëz dështum, të humbur janë ata që të kanë humb veten e tyre edhe familjet e tyre në ditën e gjykimit. Ta janë që e meritojnë, do thotë ata që nuk e kanë arritë me hinë xhenet, mirëpo do të jenë përgjithmonë xhenem. Ela dhalika huwa al-khusranul mubin, thotë Allah, vini re, kjo është ajo humbja e qartë, humbja vërtet që meriton quhet humbje. Do të jo me humb pasuri, jo me humb diçka prej gjërave së dunjas, mirëpo ai që humb hisën e shpërblimit, do thotë nuk hyn xhenet, ai ka humb. Aja meriton që quhet humbës apo që quhet i dështum. Edhe lloji i tretë i padrejësisë është padrejësia që njeriu ja bën tjerëve. Ta duke ja marr pasurinë, duke i përgoju çfarë më marrët, duke i bën nemime, duke përhap fjalë mes muslimanëve, duke bërë përçarje mes tyre, duke ja vjedh pasurinë ose duke i sulmu ata, do thotë duke sulmu nderin e tyre apo duke sulmu pasurinë e tyre, duke shpif për ta, nuk i përfolë ata, e kështu me radhë. Donë kjo do thot është mangësi, i cila ta mangëson ty të uhidin besimin Allahun subhanahu wa ta'ala. Ose ka rase do thot që njerës edhe fillojnë mi godi tjertë, apo edhe mi vra me ndirë gjakun e tyre pa drejt, mi poshtru ata, mi nëshmu e kështu me radhë. Do thot kjo është padrejtësi që i bëhet ndaj tjerve. Pra këtu ishin tri loje padrejtësisë, don padrejtësia ndaj Allah subhanahu teala me bosh shirkatine, padrejtësia ndaj vetes me bosh gjuna, me bosh mëkate, padrejtësia ndaj tjerëve, tot me cenu nderin apo pasurinë apo gjakun e tyne. Sa i përket padrejtësisë të parë, e që është shirku, Allah subhanahu teala, nëse njeriu nuk pendohet para se me vdes, me vdek, edhe do thon vdes këtë shirk, Allah nuk ja fal këtë shirk. Nuk ja fal këtë padrejtësi. Çfarë thot Allah subhanahu teala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allah nuk, vërtet Allah nuk e fal që mi, atë që i bën shirk Allah subhanahu teala. Allah nuk ja fal këtë shirk kur. Allah nuk ja fal këtë shirk kur. Kurse mëkate tjera që janë më poshtë se shirku, do thonë në shkallë më të ulët se shirku, Allah thot ja fal atij që don. Ja fal atij që don. Kurse sa i përket padrejtisë që njeriu ja bën tjerëve, zullumet që ja bën tjerëve, atëherë Allah subhanahu teala nuk lën asgjë për kësaj padrejtisë pa ta kthy ashtu siç e meriton. Don ditën e gjykimit. Nuk lën asgjë Allah subhanahu teala pa e kthy këtë padrejtësi. Pa Allah pejgamberi sa somni hadith thot le tu adun al huquqa ila ahliha yawm al qiyamah. Do keni më dhon drejtën atyre që e meritojnë, që u keni marrë drejtën ditën e gjykimit. Pa kjo drejtë tham përfshihet nderin e tyre, pasurinë e tyre ose gjakun e tyre. Keni më kthy këtë drejtë pa tjetër. Thot Allah pejgamberi sa som. Vele këto kjo leja që orën fillim të hadithit të regon, do thot betim, pe jam sa mu betu, pasha Allah, do thot jo gjithë se si do t'ja u këthani drejtë atë atyre që ja u kini marë. Do thot ose që i kini përguju, ose që i kini cenu nderin e tyne, do thot ose pasurin e tyne, ose i kini godit, ose do thot i kini sulmu, i kini vra, kështu me ratë. Sa që thot pe jam e sasam, hëtta ju ka dhe lishatil gjelha, min e shatil karna. Sa që ajo delja që nuk ka pas brina, edhe është sulmu prej deljes tjetër në këtë dunja, që ka pas drina, do thot e ka shpu, dhe të edhe kjo kom jo hakmar, do thot kom jo akthy hakun e sajna ditën e gjikimit asoj deljes me brina. Do në edhe drejtësia Allah subhanahu teala ditën e gjikimit. Dhe të njëjta, do thot, ndodhë dhe të bitë e ademit, të njerës, do thot, Allah subhanahu wa ta'ala ka me bëhë kisas me s'tyne. Kisas është me akthy drejtë njerit aqë sa ju ka marrë atina.
Ato në atyre që ka bo pa drejtësi, Allah subhanahu wa taala ja u kthen ty në drejta, por veç nëse ai i cili ju ka bo pa drejtësi ja fal. Ose në këtë dunjë ja bën halal, thotë ja ta ka bo halal, atëherë kjo përfundon këtë dunjë, ose çu ka në hadithe tjera që ka prej muslimanëve të tjerë, cilët do thotë sigurojnë hyrjen në xhenet, thotë ja Allah subhanahu wa taala falja, do thotë mos ndeshko për pa drejtësinë që ma ka bo mu. Kur të disa për i djetare ka thonë, kjo është thonja djetare, nuk është hadith që është transmitohet, do thotë në disa libra, e dëvawinu thelatë, regjistrat në ditën e gjykimit do t'jenë tri. Divanu la yaghfiruhu Allah, është një regjistr që Allah subhanahu wa taala nuk e fal, wa huwa shirk, e kjo është shirku. Wa divanu la yatruku Allahu minhu shay'a, wa huwa madhalimu al-ibad. Edhe një regjistr që Allah subhanahu wa taala nuk lën asgjë pa e kthy, do thotë ashtu qysh pa e kthy drejtën çao shënuan atë regjistr. Këto thonë pa drejtësi që ja kanë bërë op njëri tjetrit. Wa divanu tahta al-mashi'ati insha Allahu ghafara li sahibihi wa insha adhabahu. Fëtë edhe një regjistër që është në ndëshirën Allah subhanahu wa taala. Nëse don Allah ja fal robi tina, a nëse don e ndëshirën. Të thotë që janë në shirk, që nuk ka shirk në to. Këto Allah subhanahu wa taala nëse don i fal, nëse don e ndëshkon atë që i ka vepruar. Pra kuptimi i fjalës Allah subhanahu wa taala ولم يلبسوا ايمانهم بظلم, ata cilët nuk e kanë përzi imanin e tyre me dhulm, pra se kanë përzi imanin e tyre me shirk. Kjo është që e kanë komentuar disa prej dietarëve, edhe që e kanë komentuar vetë pejgamberi sa sam. Mirë po, do thotë tham që disa dietar kanë thënë se këtu hin gjitha padrejtësitë, gjitha këto tri llojet e padrejtësisë. Pasaj Allah subhanahu wa taala thot ulaika lahumul amnu, ata do ta kenë sigurinë, ata do ta arrijnë sigurinë. Çka është qëllimi me këtë siguri? Do të është siguri e plot, do siguri e pa kufizume, apo është siguri e mangët? Do është siguri e plot që ata nuk do të shkohen kurrë pe Allah subhanahu wa taala, apo do është qëllimi për siguri, do thotë që është e mangët. Kjo çështë është sqaruar më herët në varet, do thotë prej dy tefsirëve që ja kanë dhënë dietarët. Do nëse ai e ka realizu të uhidin, se qëllimi me realizimin e të uhidit, të është e vlerën të uhidit, është në hënë tri lojët e të uhidit. Nuk është vetëm lojët e uhidit që është në uluhia. Mirë është të uhidin rrubie, të uhidin uluhia dhe të uhidin esma o sifat. Do të me njësu Allah subhanahu taala në zotrim, me njësu Allah subhanahu taala, do të me besu si zot në uluhia, në adhurim, do të me njësu me adhurim edhe në emrat dhe cilësit e tina. Në emrat dhe atribut e cilësit e Allah subhanahu taala. Ajse li arrin me realizu këtë uhid, pra të plot, duke u largu për krejt shirkut në këto tri të uhidet, gjithashtu edhe për gjinohet më edhe për drejtësive ndaj vetës, edhe për drejtësive ndaj tjerve, aj do të ketë sigurit plot edhe do të ketë ullëzim plot. Aj cili mangëson, aj sa mangëson për iksojna, aj që edhe do të ketë, do të thëtë frik, edhe ose jo siguri, apo pa siguri. Pasaj Allah subhanahu wa taala po thot wa hum muhtadun, ata do të kenë siguri dhe do të jenë të udhëzuar. Pra qëllimi kjo është ajo shenja, simboli tjetër që i dallon ata cilës e kanë përzi imanin me shirk, e do thot përveç që arrin sigurinë do të jetë të udhëzuar. Do të thonë qëllimi të udhëzuar në këtë dunjë, po që veprat e tyre edhe dijen e tyre e marrin vetëm pe Kur'anit dhe Sunetit të pejgamberit. Pra veprat e tyre i bën sinqerisht për Allah subhanahu wa taala. Rruga e tyre do të jetë e ndryshuar, do rruga e tyre do të jetë e qartë, pa mjegullina, pa trubullina, do dinë se cilën rrugë me pasu. Kjo është ajo i cili do thot Allah subhanahu teala, do shpërblimin e dytë që ajo jep këtyre njerëzve është që ata do të jenë do thot të uzuar. Ata do të jenë të uzuar në këtë dunjë, po do të jenë të uzuar edhe në ahiret. Po disa dietar ka thënë që siguria është qëllimi për ahiret kurse udhëzimi për këtë dunjë. Do të jenë të uzuar në këtë dunjë dhe do të jenë sigurt në ahiret. Mirë, po mendimi më i parafort ose më afërt vërtetës është që ata kjo i përfshin dy, ata dhe dunjën edhe në ahiret. Do thotë do të jenë të uzuar në këtë dunjë dhe do të jenë të uzuar në ahiret. Do të jenë sigurt në këtë dunjë dhe do të jenë sigurt në ahiret. Do të jenë sigurt,
Po nuk do të pikllohen se çka do t'i prend tarmën. Kjo është ajo siguria që arrin njeriu në këtë dunjë. Edhe siguria tjetër do thot padyshim që arrin në ahiret. Do një na e dim do thot çka do thot frika këtë dunjë, kur njeriu do thot friksohet për armikut ose friksohet për dikujt që i bën keq. Akoma më mirë se sa njeriu me koni sigurt. Ata që janë më të vjetër do thot e din e kanë përjetuar edhe luftën. Edhe nëse çfarë frike kena pas na gjatë luftës, mirë po din thash çfarë sigurie ka. Edhe pse e mangët, mirë po është ma mirë do thot që nuk na rrezikon jeta tonë. Atër qyshë, qëfar do thot njeriu me këto do të me krahasu se qka do thot me koni sigur në ditën e gjykimit prej zjarë të gjehnemit. Do thot, a ka frikë matë madhe se sa njeriu do thot me ditë se do të hynë zjarën e gjehnemit. Ose përkosisht, ose do të hynë për gjithmonë. Varet për shirkut, apo për adhurimit që e ka bëndaj Allah subhanahu teala. Pra këto e në dy shpërblime që Allah subhanahu teala jep atyne, cilët nuk e përzin imanin e tyne me shirk, nuk e përzin besimin e tyne me shirk ndaj Allah subhanahu teala. E para do të jenë sigurt këtë dunjë edhe në ahiret, edhe dyta do të jenë tozuar këtë dunjë edhe në ahiret. Çu do të jenë tozuar në ahiret? Allah subhanahu teala tregon që ata cilët i kanë bë zullum, padrejtësi vetes tyne dhe grave tyne, do të kanë deviju pi rrugës Allah subhanahu teala, familjet e tyne, edhe thot edhe kanë adhuru përveç Allah subhanahu teala të tjerë, thot Allah subhanahu teala u shuruhum, ata të bëni në zjarën e gjehnemit. Thot Allah subhanahu teala thot udhëzoni edhe dërgoni në zjarën e gjehnemit. Uhduhum, do të udhëzoni edhe dërgoni në zjarën e gjehnemit. Kjo tregon se Allah subhanahu teala ata cilët e meritojnë zjarën e gjehnemit përgjithmonë, ata Allah subhanahu teala do me laçeve do thot tregojnë ku e kanë rrugën, edhe udhëzoni për në rrugën e zjarrit xhenem. Për kësaj kuptohet që besimtarve me laçet do t'ja udhëzojnë, ka edhe argumente tjera që tregojnë që besimtarve do thot me laçet do t'ja tregojnë rrugën për në xhenet. Do t'ja tregojnë rrugën për në xhenet. Pra Allah subhanahu wa taala këto po tregon se ai i cili e pason Kur'anin, ai i cili e pason Sunetën e pejgamberit sa sam, ai nuk do të devijojë as këtë dunjë, el do të jetë i sigurt, do nuk do të jetë fatkesh në ahiret. Në një ajet tjetër Allah subhanahu wa taala thot: "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa." Thot juve kur ka zbrit Ademin alayhis salam me havën pe xhenetit, thot juve do t'ju vi udhëzim prej meje. Do dërgoj pejgamber, do zbres libra që njerës me ditë se si me adhuru Allah subhanahu teala, si me njoftë Allah subhanahu teala, çka kërkon Allah subhanahu teala pe neve, çka jo, çka na ndalon e çka jo. Fa man ittaba hudaya, sot Allah subhanahu teala, ai cili e pason udhëzimin tim, po i pason pejgamberit Allah subhanahu teala, i pason librat e mi, fela yadhillu, nuk do të jetë i humbur. Këtë dunjë nuk do të jetë i humbur, wala yashqa, edhe nuk do të jetë, do thot fatkeq, i pikluar në ahiret. Do të jetë i lumtur. Edhe në këtë dunjë po do të jetë i lumtur edhe në ahiret. Pasaj autori do thotë se sjell vazhdon me cek hadithet, cilët argumentojnë për këtë temë cilën e ka vendosur më një herë pas kitabut tauhidit. Ai inshallah për këto do të vazhdojmë derisa të ardhshme. Allahu alem wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.